me këtë dhe nuk është se e kishte prioritet në, në këtë fazë djetës e saj fejesën, nërkoj që e ishte vetëm në vitin e partë universitetit. Dhe që aty kishte konflikte mos marveshje me tjatin, a i ishte natyra autoritare dhe a i eshtë nga kështë të mbajtur gjithmonë, dhe më thënë, në zgud, unë zgudzoja do të hapja gojnë për thoshtë a i që fardoloj vëndimit merej. Këshu që a shu do të vëzhdojnë edhe me fmiët, do në të, të vëzhdojnë dhe goca sigurisht nuk e pranonte. Pse do të ta fejonte? Në kuptoj, pse do të ta fejonte? Në debati. Po, A të vëtë maj e din, dhe sas një arsye nuk e kishtë nërgoj që Vajza studionte dhe është një nëzënëzja me mesatare 9.9 dhe përveç se do të studimet, kjo kishtë tjera qëllimet, pas universitare, tjera, tjera, sepse kishtë investuar të e karsmi dhe jati saj ishte në djeni të kësësi, po vazhdon të vajza e ti, por a nuk e di se do në të të mirë të këtë këthes. Sigurisht, nuk gudzoj atoj asë një gjë, sepse unë këshu kisha aqë aqë vite, që rria aty si, si e shtypur dhe e dhunuar. E shtypur dhe e dhunuar, ka fëmiet, pasur dhun fizike, blerina? Në momenti fëmiet. që kishte kundështim, nga ju të pak, pa në raportet që ka pasur me ju, ka pasur dhun fizike? Me mua, pa tjetër Mionida, pa tjetër unë që kur jam futur në atë që vitet e para, trupi një më shumë rinë të indzirë, se sa i bardhë lëkura. Po mirë, dhe si për, Lerina, gjithmon, kur ju keni qënë një grua e re, dhe kuptoj pak a shumë dhe, se sa e vështirë është i dalë shkundër një buri që është i dhunë shumë, kur fëmijët u rritën, uh, më trego pak pse ishi të pafuqishëm pa. edhe ata kundrejt babajt, të tyre vajzën e kuptoj edhe kuptoj që autoriteti i babajt mund të amë poshti edhe, edhe një vajzë në të mdjetë vjeqare, pa më sa jo është shkolluar edhe ka ndrat të tjera. Po djemët, pse nuk arinin do të ta ta zbusnin pak të loj konflikti, apo ta stepnin pak Dej. bashkëshortin në dhunën që a ju shtronë ndaj gjithë familjes? Po, po, ashtu më me ka menduar edhe unë se mbase një ditë do arrin, mirë po fëmijët janë rritur në atë lloj ambienti, duke parë edhe mua duke qenë gjithmonë në trysnin e dhunës. Nuk guxonin dhe herë herë kur i dilnin, gjendja e tij ishte të mërsisht e keqe. Domethënë, nëse mua më kërcënonte, Një herë i kthehi djalit, sa të hapte gojen për të mbajtur krahmuj, fustë të duart në fyt. Domethënë ishte me dë mos konflikti, se do t'ju vras, edhe do t'ju djeg thoshte të gjithëve. Nëse njëri nga ne i kthehi për ta kundërshtuar. Edhe djalit. Ishte direkt me dhunë, nuk kishte fare komunikim. Do t'ju vras, do t'ju djeg, do t'ju pres.